avremo 30 sekonda. Kendi var. Bu şöyle. Hadi. Të nderuara media, sapo përfundoi takimi me i thirrur nga presidentja e vendit, sikur se e dim edhe presidentja u sqaru se nga mesnata dje ka fillu veç afati 30 ditor, pra është humbë mundësia me u zgjedh presidentja apo presidentja në afatet kushtetuese. Rrjedhimisht presidentja pra ka vepruar në bazë të obligimeve kushtetuese që ka, dekretin për shpërndarjen e parlamentit vendit. Njëkohësisht sot pra jemi pyet për datën e zgjedhjeve dhe për veprimet që pasojnë matutje. Që thëmë drejtën nuk ka diçka të re, pra jemi në autopilot, thash edhe më herët, të gjitha veprimet tani e tutje janë pjesë e obligimeve kushtetuese, normave kushtetuese. Një shije e keqe ishte mos pjesëmarrja e vetëvendosjes me partnerët e tyre qeverisës. Kuptohet edhe lista serbe mungoj në takim. Është pa kuptim mos pjesëmarrja e tyre. Ne opozit, kur s'jem pajtu me shumë vendime të presidentes, të qeverisë, me shumë situata dhe prap kemi përfaqësue në takim të partive politike, mosardhja e tyre sot qoftë edhe me mendimet kundërta, për t'i ballafaqu, për t'i paraqitur ato në këtë takim, që është më i larti i mujshëm pra i partive politike parlamentare me presidentin e vendit për një temë kaq ndihshme, është një lloj fyrje, po them, edhe një herë për vendin, për Kosovën, për institucionet. Kujtit ju kanë përgjigj në takime kryetarët e partive opozitare një nga një, edhe shumë herë ka pas konsulta, mosardhja e tij edhe atyre që mungun sot nuk është në rregull. Mendoj që edhe adresimi në gjykatë kushtetuese është edhe ajo një fyrje në vete, një tallje, një hajgare me proceset. Ata mas miri e dinë që afati 30 ditor është i tillë dhe e kanë ditë me kohë dhe kanë bërë hajgare, ju keni pa mënyra si kanë thirrë seanca dje dhe sjellja e mateme nuk është rregull, pa është vërtet gabim për anës tyre. Çfarë do të kenë propozuar zoti Haradinaj? Dëgjoni, në çfarë do situatë duhet të harrojmë një lloj minimum deri të partisë të institucionit. Pra edhe kur fiton edhe kur humb. Askush që ka faj vetëvendosjes për sjelljen e tyre edhe për ato që ja kanë sjell vendit. Pra kjo situatë që ka ardhur është rezultati i tyre. Edhe ata është dashur të vinë në këtë takim, aty thonë pikpamjet tyre qofshin të kundërta. Sa i përket datave, janë opcion datat prej 5, besoj 12-19 prill, mund të ketë ndonjë datë tjetër varësisht prej zhvillimeve. Ne nuk kemi një datë preferuar për shkak se e kuptojmë se tash jemi edhe një herë përsëris të fjalë, jemi në autopilot, pra nuk ka më askush kompetenca përposh kushtetutës, normave kushtetuese dhe afateve kushtetuese dhe ne respektojmë që çdo datë nga këto data. Ju faleminderit media. Një kandidat për kryeministër? Jo. Falë, dhe që zhërojmë me bajt që agjerojmë rrugën kamera. Bashkëpunare një me tjetër. Qa të kërëtoj? A ko konsensus? Okej. Në respektim të ftesës së presidentes dhe në përmbushje të përgjegjësive të mia sekretar i Partisë Demokratike të Kosovës, neshëm në takimin e ftuar nga presidentja e vendit, ku diskutuam edhe për mundësinë e datës së organizimit të zgjedhjeve tashme. Unë shpreh keqardhjen që kemi ardhur deri në këtë moment, nuk ka pas asnjë arsye, ka pas më shumë se një alternativë. Përgjegjësia kryesore normalisht i bjen partisë fituese, partisë më të madhe, sepse ka mujt me dhënë vendit president, ne dim kalumën çush ka shku, zgjedhja e presidentit historikisht Kosovë ka ndodhur me marrëveshje politike. Gjitha periudat. Ne si Partia Demokratike e Kosovës kemi qenë mjaftueshëm konstruktive dhe të hapur dhe kemi bërë gjitha përpjekjet e nevojshme që vendit me dhënë president. Unë nuk më vendos vija të kuqe asnjëherë në bashkëpunim me asnjë subjekt politik,
kun fol që ka mundësi edhe për marrëveshje politike par se me kryu qeveria, nuk e kemi prit as kantedera për me naftu, mirë po nuk kemi qenë refuzus as për këtë qeshte. Ju kum përgjigj gjitha ftesa për takime, nuk më shkun ato detalet se ku po mo takimi, kur u bo ftesa, që u bo ftesa, kretë ka qenë qëllimi që vendit me dho institucione, vendit ketë stabilitet politik, institucional dhe mos të vazhdohet me këto blokada. Megjithatë, kërkesa jonë ka qenë e qartë, fillimisht marrëveshja politike dhe pastaj ne t'i dhojmë emrat, sigurisht emrat e dinitetshëm që i kanë gjitha atributet dhe karakteristikat e nevojshme që me qenë president apo presidente e vendit që me reprezentu vendin në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk kemi pas marrëveshje paraprake politike, është kërku emri, fillimisht kanë thonë nuk do të ketë emra subjektit politik, kanë propozu një emër, pastaj kanë ndërruar emër, kanë dalë me 2 emra dhe unë e vrej edhe sigurisht shihet qartë, tashmë veç është konstatu që nuk ka pas një vullnet plot politik nga partia fituese që vendit me dho stabilitet institucional. Nëse s'kish me i pëlqy marrëveshja me Partinë Demokratike, ka pas mundësi me Lidhjen Demokratike, ka pas mundësi me presidenten dhe për ma tepër nuk e ka ftu fare as në biseda Partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Tash, ne e shprehëm qëndrimin tonë, ne e dim që një ndërgu disa shkresa, a do t'i trajton gjykata kushtetuese si të pranueshme apo të papranueshme në gjykatën kushtetuese. Çdo vendim që merret nga gjykata kushtetuese gjithmonë ka qenë i respektuar dhe i zbatuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Unë besoj që presidentja e ka analizuar mirë veprimet e veta, ka vepruar në përputhje me detyrimet dhe përgjegjësitë e veta, megjithatë vendimi i gjykatës kushtetuese është i pranueshëm për Partinë Demokratike e Kosovës. Ne mund ta komentojmë, po me interpretu kushtetutën është vetë gjykata kushtetuese. Cila do të jetë data e zgjedhjeve? Cila datë që të caktohet nga presidentja e vendit në përputhje me afatet ligjore dhe kushtetuese. Zotëron, jeni të gatshëm për zgjedhje? Po sigurisht se ne nuk zgjedhjet janë totalisht panevojshme. Janë të lodhshme edhe për shtetërorët e Kosovës, janë të kushtueshme edhe për reformat, edhe gjitha zhvillimet tjera, për te që e kanë edhe një kosto financiare. Mi po, asnjë parti politike nuk ka mujtë mi dho vendit president për jashtim partia fituese. Gjithë bashk, ne nuk kemi mujtë me zgjedh presidentin. Lëvizja vetë vendose me cilën do prej subjekteve politike ka mujtë mi dho vendit president. Megjithatë, nëse kemi mri, e tashmë është e qartë, ne po flasim për datën kur do të jenë zgjedhjet, se është zgjedhjet më janë pashmangshme. Partia Demokratike e Kosovës i ka strukturat, i ka organizimi, ka gjitha, dhe unë jam i bindur që do të kemi rezultat shumë atë mirë se sot që kemi pas me 28 dhjetor. Do ta keni atë rezultatet e Hamza që do të mundi pas zgjedhjet pra presidentit, duke marrë parasysh që kush mundet me brim 80 vota mas zgjedhjeve të reja. Sot do të me pas qartë që koalicioni i ardhshëm qeverisës për me pas stabilitet do të me mendu qysh me pas 80 vota. Ju keni ndëgjuar deklaratat. Fillimisht certifikimin e rezultateve, pastaj konstituimin e kuvendit, qeverin, marrëveshjet ndërkombëtare, buxhetin dhe presidentin. Nuk shkon ashtu. Domethënë nuk është çështja e presidentit që mundsh me adresue sekondat e fundit. Domethënë është çështje serioze dhe do trajtohet seriozisht. A ka pyetje tjera? Kandidat për kryeministër. Është ende herët pa u caktuar data e zgjedhjeve, ne do të diskutojmë brenda strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, do të shikojmë se si do të ecëm tutje dhe në organet e partisë do të merret vendimi. Koalicion para do të keni koalicion para zgjedhor? Ende nuk kemi filluar të biseda. Faleminderit shumë.